Ndërkohë Sokol, keni ndjekur sot nga afër edhe seancën e cila ishte parashikuar në fakt për sa i përket regjistrimit të ndryshimeve statutore të kuvendit të dy shtatorit Partisë Demokratike. Pse është shtyrë kjo seancë? A kanë qenë pranishme të dyja palët, si pala e Partisë Demokratike zyrtarit zotit Basha, ashtu edhe përfaqësues të rithemelimit? Në fakt, Nertil, sigurisht që pjesë pra të kësaj procesi gjyqësori, cili është hapur pikërisht për regjistrimin e ndryshimeve statutore që ka bërë Partia Demokratike Zyrtare në datën 2 shtator në kuvendin kombëtar të partisë, janë tre palë, jo vetëm PD Zyrtare dhe Rithemelimi, por është edhe grupimi i Gazment Bardhit. Me sa duket, ditën e sotme ka qenë pra një kërkesë e bërë dy ditë më parë në datën 1 nëntor nga grupimi i Zotit Basha për të dorëzuar dokumentacion e shtesë përsa i përket këshillit kombëtar që pretendon se e ka kryer pra disa kohë më përpara ose më saktë në muajin korrik, rreth ditëve të fundit të muajit korrik nga Gazment Bardhi, ku ka pretenduar për të rrëzuar në një farë forme vendimin e Zotit Basha në krye të Partisë Demokratike. Përfaqësuesit e PD Zyrtare kërkuan që të ketë dokumentacion e shtesë për ta vërtetuar që një këshill është mbajtur pra nga ana e Gazment Bardhit me pretendimin se një gjë e tillë nuk është kryer. Të paktën, përfaqësuesit e Zotit Bardhi pretendojnë se gjithçka është kryer online. Megjithatë, kërkesa e kryer dy ditë më parë dhe afati që u dha gjykata pra palës tjetër për të dorëzuar dokumentacionet ishte vendosur të shqyrtoj ditën e sotme. Në fakt, pala e Zotit Bardhi nuk ka paraqitur asnjë dokument shtesë, gjë që u pranua edhe nga ana e gjykatës, e cila vlerësoi si të mjaftueshme të gjitha dokumentet të cilat ishin administruar që më herët. Megjithatë, ky vendim pra i gjykatës civile të Tiranës zgjoj jo pak indignatën e përfaqësuesve të Zotit Basha. Ka qenë përfaqësuesi ligjor Indrit Sefa, i cili është shprehur se gjykata në rastin konkret po mban një qëndrim të njëanshëm në lidhje me procesin gjyqësor. Dhe për këtë arsye ka kërkuar pra tërheqjen e gjyqtarit të gjykatës civile i cili po shqyrtonte në rastin konkret procesin gjyqësor pra ndaj kërkesës së Partisë Demokratike për regjistrimin e të gjithë vendimeve të datës 2 shtator të kuvendit kombëtar. Pra, gjyqtari Niko Rapi është kërkuar që të largohet nga ky proces gjyqësor. Sigurisht që kjo kërkesë pritet depozitohet brenda 72 orëve nga ana e gjykatës civile të Tiranës nga një tjetër trup gjykues dhe nëse do të ketë pra një vendim në lidhje me largimin e gjyqtarit Rapi nga procesi gjyqësor, pritet që gjithçka me sa duket të nisë nga e para. Por, nëse procesi gjyqësor do të vijojë me gjyqtarin Rapi nga vendimi i trupës tjetër gjykuese, seanca do të mbahet në datën 13 nëntor, duke filluar nga ora 15. Sigurisht, për ta përmbledhur ndoshta edhe me dy fjali situatën që po ndodh brenda Partisë Demokratike, kemi të bëjmë pikërisht me grupin e Zotit Basha i cili kërkon me ngulm pra të regjistrojë ndryshimet statutore të datës 2 shtator, ku në mes të tij përfshihet edhe largimi i Zotit Bardhi pra si sekretar i përgjithshëm i kësaj partie, teksa nga ana tjetër grupimi i Zotit Bardhi kërkon që Këshilli Kombëtar pra i fund korrikut të pranohet nga ana e gjykatës, gjë që në fakt ka edhe një tjetër proces gjyqësor që pritet të zhvillohet në vijim nga ana e gjykatës civile të Tiranës. Ndërkohë grupimi i Rithemelimit të Sali Berishës kërkon që regjistrimi i dy shtatorit të Zotit Basha të pezullohet për momentin deri në momentin kur të ketë një vendim zyrtar nga ana e gjykatës së lartë në lidhje me rekursin e shumë përfolur pra të vulës së Partisë Demokratike dhe më pas të jepet zgjidhje një gjë të tillë.